Më 5 maj 2021 në mes të një hetimi për trafik droge, policia kombëtare gjurmoi një takim me kompaninë Osaka Fish. Në Manta, Manabi, kjo ishte pjesa e asaj që u bë e njohur si rasti i Luanit të Trojës. Në atë kompani, një tregtar i produkteve të peshkut, me sa duke i pranoi që të përdorte kontejnerët për trafik droge. Në atë takim, sipas raportit të policisë, kanë mbërritur JSV, i njohur si sekretari, Ruben Çeres, i njohur si naftëtar, Dritan Gjika, i njohur si shqiptari dhe Viktor Lë, i njohur si Luani. Përveç kësaj, në atë rast, ishte nën hetim edhe Danilo Carrera, një mik i Çeres, dhe kunati ish presidentit Guillermo Lasso. Në janar 2022, prokuroria mbylli hetimet në bazë të një raporti të policisë, por një muaj më vonë dhe pas një skandali për rrjedhjen e informacionit konfidencial, çështja u rihap, por ajo u bashkua me dosjen Encuentro, ku dyshohej se ishte ngritur një struktur korrupsioni nga Carrera dhe Çeres. Ky fundit u vra më 30 mars 2023. Pas bashkimit të dosjeve Leon de Troja dhe Encuentro, prokuroria shpjegoi se në hetimin e çështjes së parë nuk gjetën provat mjaftueshme për të ngritur një akuzë për trafikun e drogës, por u gjetën element që mund të përdoreshin për hetimin e korrupsionit. Me sa duket, dyshimet për afërsinë e Çeres me mafian shqiptare në një operacion trafiku droge kishin mbetur pas. Por 3 muaj më vonë, u zbulua se policia dhe prokuroria kishin hapur një hetim të ri me shtrirje ndërkombëtare. Mëngjesin e hershëm të 6 shkurtit 2024, autoritetet e Ekuadorit dhe Spanjës kryen operacionin Pampa. 30 persona u arrestuan dhe u çmontua një grup kriminal i drejtuar nga shqiptari Dritan Gjika, bashkëpunëtori Ruben Çeres. Sipas policisë, kjo strukturë ngriti një rrjet biznesi në Ekuador për të mbuluar operacionet e saj të paligjshme. Grupi bleu disa kompani që nga viti 2014. Këto ishin kompani eksporti që ishin fokusuar te transportimi i frutave ekzotike dhe produkteve të tjera të eksportit. Në këtë mënyrë ata kanë arritur të largojnë vëmendjen nga ngarkesat e drogës, të cilat kamufloheshin mes frutave. Në Ekuador u arrestuan 18 persona. 15 u ndoqën penalisht për krim të organizuar dhe 5 për pastrim parash. Vetëm 2 emra përsëriten në të dyja rastet: Julio Lalangui dhe Jonathan Landivar. Në procesin e pastrimit parave, gjyqtari urdhëroi ngrirjen dhe ndalimin e përkohshëm të transferimit, konvertimit, tjetërsimit ose lëvizjes së fondeve, aseteve, investimeve dhe aksioneve të lidhura me 4 shoqëri. Sipas hetimeve, këto dhe kompani të tjera dyshohet se janë përdorur për të pastruar para. Struktura e biznesit e përbër nga 6 kompani në Ekuador dhe 4 në Spanjë nuk mund të justifikonte më shumë se 30 milion dollar. Edhe pse policia flet vetëm për 6 kompani në Ekuador dhe sistemi i drejtësisë urdhëroi ndërhyrje në 4 kompani, dokumentet zyrtare tregojnë se rrjeti i biznesit të shqiptarëve dhe Ruben Çeres është shumë i madh. Pas skandalit të çështjes Leon de Troja, në dhjetor 2022, Fronti Parlamentar kundër korrupsionit lëshoi një raport hetimor, të quajtur nga rasti i takimit në Leon de Troja. Në krye të kësaj pune ishte Fernando Villavicencio, i cili në atë kohë kryesonte Komisionin Mbikëqyrës të Kuvendit dhe 8 muaj më vonë u vra në mes të fushatës elektorale në të cilën kërkonte të bëhej president i Republikës. Raporti përmendi kompanitë Agricomtrad, Canmana dhe Carni Production, si dhe Dritan Gjikën, Ruben Çeres, Julio Lalangui dhe Jonathan Landivar, të cilët tani janë aktorët kryesor në këtë komplot të ri korrupsioni. Në datat 18, 25, 27 dhe 28 maj dhe 8, 10, 15 dhe 17 qershor 2021, ata u takuan në ndërtesën Sky në Guayaquil, ku kanë selin disa kompani të Çeres dhe Gjikës. Në ato takime, përveç Çeres dhe Gjikës, ishte edhe Lalangui, alias Agronomi, dhe 2 personat të tjerë të identifikuar si Mario V, Pablo H. Përveç kësaj, FPA zbuloi shumë kompani të tjera që janë pjesë e rrjetit të dyshuar të biznesit që Gjika dhe Çeres kanë bashkuar për të mbuluar trafikun e drogës dhe për të pastruar fitimet e këtij krimi.